Virgjëresha lindi sot të përmbiqenshme në fjalë dhe dheu i blaton të paafruarit shpellën. Ëngjëjt bashkë me barind po lavdërojnë, magët pra bashkë me yllin po udhtojnë, se për ne ka lindur Krishti si djalë foshnje i parajetshmi Zotë. Të gjithë sot, në 25 të këti muaj, kremtojmë lindjen trupore të Zotit edhe
Perëndisë dhe shpëtimtarit tonë Jezu Krisht. Ai që lindi është Perëndi, ndërsa nëna e tij është e virgjër. Çlajm më të madh se ky ka marrë ndonjëherë krijesa. Duke t'u falur ty o fjalë, magët paganë shfaqin nderimin e ardhshëm që do të bëjnë paganët. E Krishtit është lavdia në jetë të jetëve. Amin. Onones, ja Krishti lind lavdërojeni, ja Krishti qëllit vjen, dilni priteni, ja Krishti mbi dhe në grihuni, Zotit pra i këndoni, lartë mbi dhe dhe me nga zëllime, për imnojeni me mal popuj dhe me lavdi. O shpirt madhështoje Krishtin edhe Zotin, që lindi në një shpellë prej nënës virgjëreshe. Magët dhe barinte erdhen ta durojnë Krishtin që na lindi në Bethlehem në shpellë. Lindi virgjëresha Krishtin edhe Zotin brenda në një shpellë. Pa në sot barinte Zotin të mbështjelur si foshnjë në një shpellë. Bota sot gëzohet se Krishtin a ka lindur prej nënës virgjëreshe. Lavdiatit e birit dhe shpirtit e shenjtë, o shpirt madhështoje Zotin Perëndinë, Trinin e lavdëruar të shenjtë të pandarë. Tani e për erë në jetë të jetëve, amin. O shpirt madhështoje Marinë e nderuar dhe të lavdëruar mbi forca të njëllore. Ti e shëmbëllimi për tejm, edhe imi, edhe jatit që ndjejm. Zbritur në tokë fshehtas, andej nga zbresin dita dhe nata. Në përca shkallë që si shohim, as në qaste tona të mbranta. Gatuar me mish e me gjak, e mbarsur, e mpiksur, me frym, që e shuajm për herë më qartë, pikërisht për gjërat që zdim. Fëmi dashurie e drite, larg epshit dhe vesit, i ngjizur pa prekje, ndryshe nga njerëzit. I ardhur të rojë mes nesh, si shëmbëllim njerëzor i atit, kryqëzuar, si shkryqëzohemi të gjithë
me gozhdët e ndryshkura të fatit, që vdes dhe ngjallet sërish midis tokës dhe qiellit pa anë, ndryshe nga etrit dhe nga bijt tanë. Ti je mitra e butë, delikate, që i mban brenda të gjitha. Je magja ku gatuhen dhe nata dhe dita. Ti je arka biblike e Noës në mes të vrimëve të zeza. Je gjeli dhe pula, fara dhe veza. Ti je mëma e ujrave që bëhen kroje dhe lumenjë të pastër, bete dhe oqeane që glojnë nga jeta e kripur, e kaltër. Ti je lëmesa e bimës, ti je cipa e lëngëzuar e syrit që mbron në emër të Atit edhe të Birit. Ti je një djep që përkundet si nga një dorë amësie, që na mbulon me heshtje, me dritë, po edhe me hije, që na lindë dhe na vdesë me një dëshurit rralë, vetëm nga urdëresat e në mbashgjallë. Ti je kuptimi, po edhe krijimi. Në këtë botë, mohim krijimi. Lavdin tënde, që jetë e tregojnë, dhe u i tërë që ndronin në nështruar. Gjithë krijesat me frikë e shikojnë, madhështin tënde të shenjë të ruar. Të lutem, me lotë dhe drithërim, o Zoti shenjtë, shpëto shpirtin tim. Në gjunjët e tu tërë gjithësia, kudo është emri yti bekuar, të gjitha mbahen nga dashuria, nga mshira jote e patreguar. Ndaj të lutem me lotë dhe drithërim, o Zoti shenjtë, shpëto shpirtin tim. Ti ke bërë dritën dhe terrin, gjithçka është vepër e duarve të tua. Në gjyqet e tua kujtom mua të mjerin, ta dish, o Zot, sa shumë që të dua. Të lutem me lotë dhe drithërim, o Zot i shenjtë, shpëto shpirtin tim. Syri tënd askush si shpëton, fryma jote të gjitha i mban gjallë, pa ty asgjë s'është dhe asgjë s'ekziston. Zot i shenjtë, për ty kam mall, të lutem me lotë e drithërim, o Zot i shenjtë, shpëto shpirtin tim. Bijtë e tu ne jemi, ti na ke krijuar. Ai që mban gjithësinë, ai është Ati im. Në humner i hodhe ëngjëjt e rebeluar, për mua baltë e bëre, për dëllim. Të lutem me lotë dhe drithërim, o Zot i shenjtë, shpëto shpirtin tim. Ëngjëjt bërë nga zjari, të shohin, skuqzojnë fytyrën tënde prej ditët të patreguar. Tërë fuqitë e qiellit ty të lavdërojnë, birë më the mua prej balte i gatuar. Të lutem me lotë dhe drithërim, o Zot i shenjtë, shpëto shpirtin tim. Nga princi erët i ferit të zi, shpirtin tim të mjerë e ke rimarë, flaka jote shenjtë më vlonë në gji, të lutem me lotë dhe drithërim, o Zot i shenjtë, shpëto shpirtin tim. O Zot i shenjtë,
triher i madhëruar. O pastërti, pa fund dhe pa fillim. O dritë e gjallë triher e shenjtëruar. O Zot i bekuar i jetës pa mbarim. Gjithçka që shihet, ti e ke bërë. Qiellin edhe dheun, ti e ke gatuar. Nën këmbët e tua universi i tërë, njeriu nga dheu, ti e ke krijuar. Kur për lavdin tënde duhet të flas, e ndjej që fjalët nuk më mjaftojnë. Je shumë lartë. S'të shkoj do të pas. Nuk munden fjalet atë të tregojnë. O që ani madhi dhe mshuris. O det i pa ani mshires. O qiel i pa fundi dëshuris. O i vetëmi burimi së mirës. Fjalet e mija humbasin edhe shuen. Nuk u ben tënde plot me dritë dhe madhështi. Si mundet me fjalë të thuen misteret e shenjtë të qijive pa kufi. Ti ai që vrejnët edhe që kthjell. Ti ai që me sërësh gjimon. Ti ai që vetëtim në qiell. O dritë e shpirtit. Themeli shpëtimit, o dere jetës, lumi mirësis, o rënje virtytit, lugin e ngushëllimit, o përndi e qjelit, o Zot i dashuris. Një dritë prallore nga ato dy syve të tim. Një dritë e pakuptuar si nar gjend. Ajo dritë e mistershme është edhe në shpirtin tim. Kush ta fali? Ku e more atë dritë plot magji? Vetëtin në tëndin sy, ndizet në timin gji. Nga çvend është mërguar ajo dritë plot fshehtësi dhe përhap mbi tërë dhenë dhe mshuri dhe dashuri. Dritë e syve të tu, dritë e gurëve të çmuar, ndezë në gjirin tim një malë të paduruar. Dritë e syve të tu, dritë misteri i pazbuluar, për të rinë në shpirtin tim mallin e largët, e të vetëmuar. Drita jote, drita ëmbël, drita fshehtë qiellore, drita magjie,
dritë e lotit njerëzor, dritë e rrallë, dritë e pakuptuar si drita ndërmjet degëve në qiellin vjeshtor, drita e syve të tu, edhe në syrin tim ndrin, drita e syve të mi, në sytë e tu, vetë tim. U hapë për para një humner hidërimi, një humbje e thellë më përfshiu gjirin, u vesh shpirti nga një robë drishtimi. Nuk ka në botë gjë më të hidhur se sa kur shëmbet një besim i madh. Krijohet rreth teje një abiz vetmie në varje, ndonëse gjallë. Ku zhgënjesh, mohimin ke ndjerë. O Zotë, sa shumë ndjehemi mirë. Njëherë e akull të shpirtin për magrin, që do bëja për mos do të kisha ty, o Zotë. Si mund të rohet me zhgënjimin? Prania jote më mbush me lotë. Prania jote më heqë trishtimin. Ne shandanet ndriçojnë anë mban këtë natë shenjt. Të lus, o Zot, shpëtoj shpirtrat tan. Ti zbret këtë natë nga qiejt, unë pres. Me drojë dhe ndjes për shpëris. Të shoh, o Zot, me sytë e besimit. Ti vjetë këtë natë për me sërrezesh, shpirtrat tonë ti paqtosh, shpres t'ju sjellësh njerëzve. Ta adhuroj, o i gjithë pushtetshëm. Jam një mëkatar, si jam i përsosur. I tunduar nga pasionet trupore, thellëve të sfundosur. Çdo njeri vjen fillikat në këtë botë,
jeton një jetë, pastaj vjen prekja. Më trëmë më shumë se gjithçka mbi çdo gjë humbja e shpresës, Zot, jo vdekja. Hiri yt më shëroi plagët, më shpuri në limane paqeje ku urrejtje s'ka, në oazë ynor ku mshira më kuptim në botë ka se gjithçka. Nga humbjet edhe pësimet në jetë, më të çmuarin kuptim, Zot, ma dhe ti, shpresën të mos a humbë, për mes besimit, fuqin të përsos në dobësi. Por, s'kuptoj, Zot, pse na ngujove në pritje, në një pritje që i kalon kufit, në zhgënjime ditët na u bën vite, dhe të shkurtrit qaste ditë. Të shpërfillur nga fatin dëshkimtar, vetëm robër për jetë të pësimit, ne që zdim ku e ardhmja jonë nisë, dhe ky mallkim ku e ka mbarimin. Lusë, Zot, një fatë më të mirë. Ne jep arsyen, mirë kuptimin, në i ngjallë ëndrrat ngurosur në erë, në jep një shenjë, një premtim. Pranoj lutjet për gjërimin tonë, Zoti përjetëshëm i gjithësisë. Kjo dritë që digjet është gjaku yt, fryma jote, dashuria, flijimi. Po bien këmbanat, janë krishtlindjet, shandanet ndriçojnë anë mban, këtë natë shenjt të luz, o Zot, shpëtoj shpirtre tanë. O Zot, ti më provove dhe më njohe, ti i njohe uljet edhe ngritjet e mija, ti i kuptove mendimet e mija që nga largë, ti e njeh shtegun tim dhe hapat e mi. O Zot, ti i njeh të gjitha të fundmet dhe të hershmet, ti më krijove dhe vendose për mbi mua dorën tënde, dija jote për mua është fort e mahnitshme, është e lartë, nuk mundem të arrij dot deri atje. Ku të shkoj largë prej frymës tënde, edhe prej fytyrësate, ku ti iki. Në unë gjithë në qiell, ti e atje. Në shkofshën në had, ti e atje. Në marsha krahët e mina agime dhe të rinë të përtejme të anës detit, edhe atje dora jote do të më dheheqë, edhe djathta jote do të më mbaj shtrënguar. Errësira nuk errësohet prej teje dhe nata ndriçohet si dita. Si ç'është errësira e saj, ashtu është edhe drita e saj. Se ti i bëre veshkat e mia, o Zot, më more në mbrojtje qysh në barkun e nënësime, do të lavdëroj se bëre mrekulli në mënyrë të habitshme dhe të mahnitshme janë punët e tua, edhe këtë shpirti me njeh kurdo herë. Si të tu e panë trupin tim kur ishte ende i paformuar, dhe në librin tënd gjithë këto që nshkruar, ti i njihje para sa do të bëheshin. Provo më Perëndie dhe njihje zemrën time, shqyrtom dhe njihje shtigjet e mia, dhe shih se mos ka rrugë pa udhësie të kun, edhe udhëhiqme në rrugë të përjetshme. O Perëndi, lam krejt prej pallësisë sime dhe
pastron prej mëkati tim. Se unë e njo pa udhësin tim dhe mëkati im është për para meje kurdo herë. Ti je i drejt në fjalët e tua dhe i kthjellët në gjykimin tënd. Se ja te kuzura në pa udhësi dhe në mëkate më lindi nëna ime. Se ja te kdeshe të vërtetën, të patreguarat dhe të fshehtat e urtësisat e mi tregove. Spërkat me hisop dhe do të pastrohem. Lam dhe do të bëhem më i bardhë se dëbora. Bëm të dëgjoj zërin e nga zlimit dhe do të më gëzosh eshtrat e dobësuara. Ktheje fytyrën tënde nga mëkatet e mia dhe shuaj i gjithë pavësitë e mia. Krijo zemër të pastër tek unë, o Perëndi, dhe për të ri frymë të drejtë në thellësitë e zemrës ime. Mos më hidh larg prej fytyrës sate dhe mos e hiq prej meje shpirtin tënd të shenjtë. Jep më prapë nga zllimin e shpëtimit tënd dhe forcom me frymë sunduese. O Zot, çel buzët e mia dhe goja ime do të lëçit lavdin tënde. Lavdi Atit, e Birit, e Shpirtit të Shenjt, tani e për jetë e në jetë i jetëve. Amin. Lindja jote, o Krisht Perëndia ynë, i lindi botës dritën e dije së hyjeshme, se ata që adhuronin çdo yll në qell, si sot pre yllit po mësoheshin, që të ta adhurojnë ty diellin e drejtësisë, dhe të të njojnë si lindjen që lartë asi, o Zot lavdimë.